Sa herë thu që janë tralla gjestit e dashnive, edhe mungoj njërzit e cilë transmitojnë dashnin. Falë, nona jote që të shërben, kush është ajo? Sklavja jote? E baba që mundohet me shpre dashnin në itejet në shërbim, kush është ajo? Sklavja jote? Po s'ke nevoj fort me ikë me pa gjestet mlana dashnije anaj e knej. Shifi aty, të printuj, të persona që ke, të njerës të cilët të shërbejnë, të ata që i shërbejnë jetës, të ata që i shërbejnë varfënve, të smurve, ata janë persona që i apin jetë, transmitojnë jetë, nërsa me zutnu, të në me thanë, me mytë, me marë frymen, me bloku, të zutnu mënit vetëm shkatronë, nërsa shërbimi, shërbimi, aty deftohet forca dashnisë, lumata që shërbejnë e nuk lodhen kur.